Jeta dhe karriera sportive me Edin Xhekes erdhi e shkruar në një libër e autorit Faik Sadiku për mbretin e lojës aerit dhe golave me kokë. Bën fjalë për historinë e futbollit shkodranë në veçanti për historinë e Edin Xhekes. Një personalitet i futbollit shqiptar, me sa kam njohë vetë edhe Shqipnia. Ky është i fundit me fjalë, kam bërë me Mohamed Dibërn, për Gjodhe Shaqirën, për Sababizin. Është një histori me fjalë, bio me fjalë, po komplekse, po shtimet, përveç që ka bo historija. Për mendimin tim, sot për sot në këtë kohë në sot nuk vlerësohen. Vlerësohen ata që s'kanë bo histori. Mu vjen në keqë, jasë zakonisht, so unë nuk vlerësoj vetin se e kam bo këtë histori, po vlerësoj vetin në kuptimi fjalë se kam bo diçka për Shkodrën. Ma vonë, ku shedi mund vlerësohet, sot për sot nuk vlerësohet këta punë. Unë i vlerësohet ata që kanë bo histori, ata që kanë dhe në me qëllë vlerat e këti venit, se në ta në fushët e jetësi, janë njëzit që kanë vlera, po sot për sot vlerat nuk njën antivlerat. Me lotë në sy, Xhekën e kujton dhe motra. Fizikisht vërtet më ngonë. Por dora e dinit, kontributi dinit, dashnia që na dha dini gjithë jetën, është e pranishme të ne, në gjithë rast familjar, në gjithë gjë që na shoq në jetën tonë. Me nostalgji kujtojmë jashtëzakonisht shumë gjëra. Por këto thjesht do përmendja një moment. Kur dini, si fëmijë shumë që ishim, të rritur në familjen e babës tonë të dashur Halim e nënës Belkise, njërës të ndërshëm dhe në pafundësi, të sinqertë, të sakrificës, dhe këto i mbrujti dhe dini, me karakterin e ti, me dignitetin e ti. Dhe ishte dini e që në qonte në mjesë heret në borën e shpisë, dhe në do të hajdit i banim fiskultur, që ishte një gjarë shumë e bukur, në domë të jërë zakonisht. Dini ka dhe ndashni jo vetëm familjes vetë, por që s'kuj, ishte i sinqert, i dashën me qith, i prirën për të një mu qithken, dhe ju e njifni shumë mirë. Me Edin Xheka, njësi një nga legjendet e sportit shkodranë dhe ati shqiptarë.